Televizikues të dashur, përshëndetje dhe mirë se po takohemi në edhe një tjetër edicion tonin të përbashkët këtu në Gjurmët, në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Falënderime pafund për të gjithë miqtë tanë, televizikuesit tanë në Republikën e Kosovës, të cilët na përcjellin nëpërmjet platformës kablore. Gjithashtu, falënderime pafund për gjithë ata të cilët frekuentojnë kanalin zyrtar në YouTube RTV Alpse Official, si dhe faqen zyrtare të Facebookut RTV Alpse. Ne do të vazhdojmë me fushatën zgjedhore, prezantimin e kandidatëve për Asamble Komunale. Unë jam shumë i lumtur me prezencen e saj, më nderon këtu në studion e Radio Televizionit Alpse. Eljesa Reshiti, përndryshe studente e infermierisë, e cila është kandidate për Asamble Komunale nga radhët e lëvizjes vetëvendosje. Eljesa, mirëserdhe, faleminderit që jemi mu. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën, përshëndetje edhe për shikuesit e televizionit Alpse. Unë t'jam mirënjohës marë parasysh që kjo të themi fushat dhe vizitat e shumë të apo jo elektoratit dhe vendeve të ndryshme dhe po e përcjedhi, dhe më thënë, edhe rjetin social Facebook dhe lejon me të komplimentu për gjitha ato vizitat dhe në veçanti për atë të themi kauzën tënde personale për të qëndruar pran femrës, gruas dhe për të fuqizuar zërin e saj dhe me ty si asambleiste arshme femrë do tjetë edhe më lartë. Mirë, po për gjitha këto do flasim, ne realisht jemi tashmë, po i afrojemi 17 tetorit, sa je e pregaditur ti personalisht dhe vetë subjekti që e përfaqëson për këtë proces? Sigurisht që jemi pregaditur si une dhe partia ime, po kandidoj në radhët e lëvizjes së vetëvendosjes për të fituar vendin si delegate e kuvendit komunal të Rahovecit. Unë jam përgatitur të jem përfaqësuese e qytetarëve të komunës time, t'i përfaqësoj ata në mënyrë sa më të drejtë dhe më të mirë, për të gjitha kërkesat dhe hallet që kanë dhe që varen nga komuna jonë, ku në këto raste do t'a ngri zërin për të gjitha kërkesat e tyre që kanë të bëjnë me ndriçimin e rrugëve, me rrugica, me ujin e pijes, e kështu me radhë. Partia, dhe më thonë, si DEG, cila gjendet në Rahovec, i ka bërë të gjitha përgatitjet e duhura për fushat, ka hartuar edhe programin që ja ofron qytetarit për qeverisje. Programi lëvizjes vetëvendosje gjendet në platformat elektronike, në rrjetet sociale, ku po e prezanton zot Revistar Kurenica, kandidat nga partia e lëvizjes vetëvendosje për kryetar të komunës të Rahovecit. Kemi agendën e takimeve, ku përshkon mjaftë mirë, po ashtu kam edhe agendën time personale, që po punoj në teren me të gjithë qytetarët, për ta fituar besimin dhe votën e tyre, duke u treguar angazhimin tim nëse fitoj si asambleiste e kuvendit komunal. Pra, është oferta ime politike që po e shpalosi me qytetarët e komunësime, dhe me tani jam pritur mirë dhe besoj që do ta fitoj edhe besimin e tyre. Për këtë, ndoshta pak më vonë, mirë po, më thuaj arsyen që i e futur garës si antare arshme e Asamblesë Komunale? Jam e bindur se është momenti duhur që unë të futëm edhe në rrugtimin tim politik për t'ju ndihmuar femrave dhe të rinjëve të komunës sonë, pasi që shumë pak është bërë për këto dy kategori. Unë jam përgatitur në aspektin intelektual, kam guximin për mbi të gjitha, angazhimi im është që t'ju shërbej të dalë në ndihmë qytetarëve të komunësime dhe jo të përfitoj për interesat e mi personal. Unë nuk po i hyj garës për me përfitu vetë nga politika, unë nuk marrë bursë, shkollom nga prindim, por në këto raste, unë angazhimin tim do t'a bëj për të gjithë atyre të rinjëve të mos ju bëhet padrejtësi, t'ju ndahen bursa, sidomos për femrat, sepse unë vetë jam femën edhe kuptoj shqetësimin dhe rolin që ka femna në shoqërinë ku po jetojmë. Edhe në këto raste unë do bashkëpunoj dhe besoj që do ta kem më të lehtë për t'ju dalën në ndihmë këtyre femrave. Ata në fakt miqtë e Radio Televizionit Alpse e dinë për këtë pjesën e feminizmit. Unë gjithmonë dhe çdo herë Eljesa kam thënë, po t'isha unë dikush që do mund vendoste,
atër femrat i kish vendos në pozitat vendimarse, kryeminister, minister, president shteti, krye parlamentare e gjithë këto të themi pozitat më të mëdha. Më fol pak për vetën tënde, për profilin tënde. Unë prezentova si studente e infermierisë, mirë po kjo ngritja jote dhe përvoja të themi politike jote. Në regull, unë jam Eliesa Rashiti, e lindur dhe e rritur në fshatin Krushë të Madhe. Shkollën fillore dhe të mesme e kam përfunduar në Krushë të Madhe. Tani jam studente e infermierisë, pranë kolegjit UBT, cila gjendet në Lipjan. Tani, kur përmende, dhe më thënë, përfacimin e të rinjve në veçanti të femrëve, nga ato takimet pak të marë parasysh që jemi në kohën e pandemis, nga ato biseda, kush janë shqetësimet, kush janë hadhet, me të cilat ti ndoshta je njoftuar më përse afërmi, për çfarë flet femra ose një i ri në komunë? Po, unë këtë fush do angazhom që këtyre femrave, sidomos që të kenë përfarsi në shkollim, e në këto raste, komuna me nda bursa për to, po ashtu angazhimi im do jetë edhe kundërdhunës ndaj femrës në familje, e cila po ndodhë në shumë raste. Për këto, unë do bashkëpunoj me qendrën për punë sociale e cila gjendet në Rauvec, për të gjitha ato femra të cilët janë të kërcënuara nga dhuna në familje, sepse femra në shtëpi nuk duhet të ndihet si skllave apo si e huaj, sepse edhe femra nuk është vetëm për të përgatitur ushqim, për të larë e kështu me radh, por ajo është aftë për të shkolluar, për të qenë udhëhecse, për të qenë drejtuese, edukatore, police, sepse femra jonë vetë se e ka dëshmuar aftësitë e saj, mundi saj duhet të vlerësohet dhe duhet të krenohemi me fuqinë që ka femra. Po ashtu edhe për femra të cilat nuk kanë kushte dhe më thënë financiare, kemi raste të shumë familjeve të cilat prindi nuk ka mundësi financiare me shkollu dy fëmijët e ti, dhe aji është në zgjedhje se cilin me i dërgu për studime, a djalin, a vajzën. Edhe shpesh herë, dhe më thonë, ata zgjedhin djalin, sepse vajza do martohet, do shkon të burri, dhe nuk do kontribon më në familje, që kjo është një paragjykim shumë i keqë, sepse ndoshta edhe në shumë raste, vajza ka tregu vetin që është e përgatitur, më shumë se vëllezërit e saj, që ky diskriminim nuk duhet të lejohet në shoqërinë tonë. Kemi shembull tek prej 12 drejtorive, vetëm 2 prej tyre janë drejtoresha, që është një numër shumë i vogël, që është njëra për rini dhe tjetra për administratë. Duhet që të kemi shumë femra në pozita udhëhecse, në si drejtoresha e kështu me radhë. Prej 28 shkollave të cilat janë përfaqësuese të shkollave të mesme dhe fillore, vetëm 5 prej tyre janë drejtoresha, që do të thonë edhe ky është një numër shumë i vogël. Po ashtu mbështetja ime do jetë edhe për ato gratë të cilat kanë bizneset e tyre, e me këto raste duhet me nda grante për ato, si dhe për ato femra të cilat janë të vetë punësuara, që i kemi frizerka, ato roba qepset që bënë pajën e nusës, e kështu me radhë. Po më bënë përshtypje një, të themi një program gjithë përfshirës dhe në veçanti për komunitetin femër e cila fatkeqësisht edhe në 2021-ën është e lënë pas dore. Në veçanti për problemin që sapo e preke kur edhe vetë prindi nuk është se është reale, karshit djalit dhe vajzës dhe gjithë investimin e bën të djali. Pse pikrisht lëvizja vetëvendosje? Kush kë e zgjodhi? Lëvizja vetëvendosje po të bon rrëdhë vetës kuadrot të përgatitura të rinjëve si femra ashtu edhe meshkuj. Arsyet pse kom vendosë që kontributin tim të aja për lëvizje vetëvendosje janë disa arsye. E para, sepse kjo parti më dha hapësirë mua të aprovoj vetën time në politikë dhe që të kontriboj në shërbim të qytetarëve të komunës të Rauvecit. Arsyeja ditë është sepse kjo parti në qendër të programit e ka qytetarin, pra është më e afërt me qytetarin. Arsyeja e tretë është sepse kjo parti i përket gjeneratave të reja, ku po mundëson dhe po jep hapësirë që këto gjeneratat të reja me provu vetën në
politik dhe po të bën rreth vetës kuadër shumë të përgatitura, ashtu sikur femra dhe meshkuj, dhe arsyeja e katërt është sepse kjo parti po i jep më shumë femrave hapësirë në politik. Tre fushat si asambleisë të ardhshme tek të cilat do të fokusohesh do të jenë cilat? Tre fushat që unë të fokusohem nëse fitoj vendin si delegate do jenë barazia gjinore, fusha e arsimit dhe fusha e rinis. Për barazin gjinore unë vetë se fola, po kjo që më tash tek fusha arsimit, ku në këto rast, unë angazhimi im do jetë që të gjithë shkollat të jenë të pajisura me kabinete mësimi, dhe këto kabinete mësimi të jenë të pajisura me të gjitha mjetet e duhura për procesin e mësimit, si dhe angazhimi im i veçantë këtë fush do jetë edhe për sigurimin dhe mbrojtjen e fëmijëve, ndaj dukurive negative që është përdorimi drogës, alkoolit e kështu me radhë. Tek fusha rinis, për të rinjt e komunës Staraovecit, duhet ju jepet më shumë hapësirë në punësim dhe në shkollim. Për shembull, ata të rinjt të cilët e kanë përfunduar fakultetin, për 2-3 vite të punësojnë në përndërmarrje private, edhe që pak të marrin nga komuna, ku ata për 2-3 vite do krijojnë një provojë dhe nga ana tjetër do të marrin edhe pak. Pas 2-3 vite, ata të rinjt të cilët e kanë treguar veten që janë të suksesshëm dhe që kanë marrur provojë me pëlqimin e ndërmarrjes, me i punësu për një kohë më të gjatë. Por në anën tjetër është edhe një e mirë sepse ata të rinj të cilët e kanë marrë provojën, më vonë mundën që ta gjojnë veten edhe në sektore qytetit, në arsim, në shëndetësi e kështu me radhë. Po ashtu angazhimi im do jetë edhe për ata të rinj të cilët kanë talente në për sporte të ndryshme, në sha e kështu me radhë, me ndonjë jetë financiare për ta, sikurse edhe për ata të cilët kanë talent në muzikë, në pikturë, në krijimtari letrare, me ndonjë jetë edhe për ta, sepse jo vetëm që do mbajnë veten e tyre dhe familjet e tyre, por ata do të arrinë edhe një sukses, ku pjesë e suksesit të tyre do jemi edhe vetëni. Ndërkohë që kur jemi tek jo vetëm mirëqenia e qytetarit, po edhe mirëmbajtja e ambientit, qasja e juaj ndaj mjedisit? Po e filloj me apelin tim, ta ruajmë ambientin ku po e zhvillojmë jetën tonë dhe ta kemi të shëndetshëm, pasi që ne dëshëm që ta kemi shëndetin, duhet që ta kemi edhe të shëndetshëm ambientin, ku toka, ari dhe uj nuk duhet të jenë të ndotëra, që ne fatkesisht jemi po ata që po i ndotim, ku në këto raste angazhimi im do jetë që komuna të krijoj deponi legale për hudhjen e mbeturinave, pra ato mbeturinat të cilat janë hudhur në vende pa deponi me i pastru, vendet ku po zhvillohet jeta në përvend banime me mundësu me kriju sa ma shumë me vendosë dhe me thënë kosha për plera, me mbjell sa ma shumë lisa dekorative, me bo një hapësirë gjelbruar, me kriju parqet e vogla, si dhe ujrat e ziza të mos derdhën mone për përroska e lumen afër komunës. Nërkohë që krusha e madhe është ambari i Kosovës, jo vetëm i Raovecit, po edhe i Kosovës, dhe pikrish në krusht të madhe femra është ajo që tashmë e ka dëshmuar që është një aset gjithë kombëtar i yni, marë parasysh edhe gjitha të vuajtjen, apo jo, kemi shumë femra super të sukseshme të cilat janë barëse të kooperativeve të tyre dhe bizneseve. Po të bëj këtë pytjen, sepse e përmende edhe këtë grantin apo mbështetjen, ke ndo një, të themi, platformë, strategji konkrete në lidhje me këtë pjesë që ti qëndrosh afer pikrisht kësaj kategorie të femrës apo të gruas? Po, sigurisht, unë kam qenë edhe i kam vizituar shumë kooperativat të cilat gjende në Krushë të Madhe dhe ju kam ofruar mbështetjen time, si nga unë edhe ashtu nga komuna, për çdo ndim që ata kanë po nevoj, ata ne do ju gjendemi pranë, unë, sepse me mua, femra, do ta merë vendin e merituar në shoqëri, ashtu dhe në familje, si kurse burrat. Edhe në fund, në thuaj numrin rëndor dhe pse duhet ty me ta dhe në votën? Mesazhi im për qytetarët e komunës Staraovecit është
më jepni besimin mua. Votoni Eliezer Shifi numër 32, votoni komuna numër 144, sepse me zgjedhjen që keni bërë, do garantoj, sepse keni bërë më të drejten dhe më të mirën, që ta keni një përfaqësues të tuaj në kuveni komunal. Unë këtë nuk po premtoj, por po garantoj, sepse për atë që po i them, do i realizoj nëse bëhem asambleiste e kuvenit komunal. Unë i ofroj profesionalizmin tim, aftësinë time, për të qenë e suksesshme në kuvenit komunal, që të i përfaqësoj ata në mënyrë sa më të ndershme dhe më të mirë të mundshme. Unë kam guximin të luftoj me votën time kundër të gjitha atyre veprimeve dhe vendimeve që janë në dëm të qytetarëve të komunësime. Dhe vota ime do jetë gjithmonë pro për ato vendime që shkojnë në dobi të qytetarëve. Pra, në këtë rast, unë nuk do kontriboj për interesat e mi, por për ata që po do t'i përfaqësoj. Prandaj votoni Eliezer Shifi për të pasur një ndryshim në rini dhe në fuqizimin e rolit të femrës në shoqëri. Eliezer, kënaqësi që të patë në emision, në gjurmë, të jam mirënjohës dhe çfarë them përveç se të uroj shëndet, sukses dhe miru pafshim pas 17-in. Faleminderit edhe një herë për ftesën, ishte kënaqësi, ju uroj juve dhe emisionit edhe shumë suksese. Teleshikues të dashur, ishte kjo e ftuara ime sonte në gjurmët, Eliezer Shifi, dhe edhe unë po i bashkangjitem këtij apelit që me datë 17 të dashura femra, gra, zonja të nderuar, nëse doni që ju mos jeni thjesht numër, po të jeni të përfaqësuar në mënyrë pak më serioze edhe qasje e problematikës suaj të jetë prezente në kuvendin komunal, e keni një mundësi për t'ja dhënë votën pikërisht Eliezer me numrin 32. Kjo ishte e gjitha për këtë edicion të gjurmët, unë me Zahir Hajiaha Morisi, në emrin tim, në emër të Vedatit, pranë pultit në teknik, dhe në emër të gjithë ekipës të gjurmët, ju falenderojmë për momentin tuaj bashkë, miru pashim në edicionet e radhës. Mirëmbrëmje.